Shikues të ndëruar dalë po televizionin, ju përshëndesim të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Uji ftohtë e Pelen është një nga pikat turistike më të frekuentuara edhe për këtë fillim të sezonit turistik, ndërsa tregtarët aty i mbajnë shpresa deri në përfundim të sezonit për më shumë të ardhurat. Uji ftohtë e Pelen jo ndërmetet mjaft i frekuentuar edhe për këtë fillim të sezonit turistik. Turistët thonë se peizazhi natyror është ajo që i tërheq më shumë për të bërë Pelenën pjesë të guidës së tyre. Vetëm për gjatë vitit të kaluar me mira turist u ndalën në këtë pikë turistike. Sezoni i turizmit do ketë, që i kisha dhënë zotit, ne populli ka ikur gjithë, normale që ka ikur. Vetëm turistët huaj ka, do ketë se çdo si vjet se ka filluar që ka. Si kanë qenë këto muaj? Tani të kese zonë vjenë turizmi. Vjenë turizmi është gjithë të halë dërmën i gjatë. Ja bulant, marë qajra, rikonra, në këto, sa bio, të gjera t'i kam, i kam bio të pakë. Në ka rëci. Parë, nga vini juve? Në presë në vitë nga Tirana. Që, ja vreka, shumë shumë mjë. Qa ju përgjerë mësë shumë? Dhe ju përgjerë kasë, natyra, natyra, gjetë brim, presë, zdo gjë. Êshtë ti rekomandu shumë edhe për të tjerë, për të arë? Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Je rekomandosh. Do të jap hapi ti gjajë. Po ai pastor. Po çmë me të këtë si ti kërkosh. Mi të prasë në vendi tjera se varë si pastrogit të më. Shmi me shtrejnë janë, për... Po i tje për vendasi, për të uajt janë të lira. Punonjësit e ish kooperativave në bujësore dhe ish fermave nuk po mundën do të marrin pension, për të arsye janë rritur rastet në gjykatat e vendit. Punonjësit e ish kooperative bujësore dhe ish fermave në pjesën ndërmuese të rasteve nuk po mundën të gjejnë vitet e punës për shkak të zhdukjes dokumentave. Fenomeni është pranuar prej drejtorit të ISSH-s, i cili shton se një ditë ngërç është shënimi i emrave me shkurtime. Kjo bën që përfitimi i pensionit jetë i cunguar ose të refuzohet. Për këtë shkaqe, ISSH dhe ish-punonjësit janë drejtuar gjykatave duke krijuar një bingarkesë edhe në sistemin e drejtësisë. Në Komisionin e Ligjeve shprehet se po diskutohet ndryshimi i ligjit. Ne nuk po mundohemi dot të zgjidhim në mënyrë administrative disa gjëra kur ka ndryshime të theksuara, sepse ne lidhim pensionin sot për një ngjarje që ka ndodhur para 25 apo 35 viteve dhe i vetmi burim informacionin që ne kemi janë dokumentat zyrtare. Për të adresuar këtë lloj problematike, ne jemi duke menduar të shikojmë disa ndryshime ligjore të cilat do të reduktojnë këtë gjë dhe të kalojmë në njohje afrofe të këtyre periudhave me qëllim të shmangim ankimimin administrativ. Për shkak të problematikave, mbingarkesa nuk është vetëm në shkallën e parë të gjyqësorit, por edhe në apel ku ankimohet ose ISSH ose përfituesit. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga vendi. Rruga e Ballkanit Perëndimor ka njohur një rënje më të madhe të kalimeve të migrantëve të parregullt drejt Bashkimit Evropian me rreth 69% për 4 muajt e parë të këtij viti krahasuar me një vit më parë. Sipas raportit të publikuar nga Agjencia e Bashkimit Evropian për Kontrollin e Kufive Frontex, rruga e Ballkanit Perëndimor njohur rreth 7000 kalime të parregullta që nga fillimi i janarit deri në fund të prillit, të cilat shënojnë agjencinë rënje më të madhe në mesin e rrugëve kryesore të migracionit në Bashkimin Evropian. Sipas Frontexit, edhe kalimet e parregullta kufitare në Bashkimin Evropian në të gjitha rrugëkalimet e tjera në 4 muajt e parë të 2024-s ranë me gati 1/4. Sipas të dhënave të kësaj agjencie, migrantët e parregullt nga Siria, Turqia dhe Afganistani përbëjnë numrin më të madh të personave që janë evidentuar në rrugën e Ballkanit Perëndimor. Sipas studiuesve të çështjeve të migracionit, edhe kur migrantët e parregullt kërkojnë azil, nuk synojnë të qëndrojnë në vendet e Ballkanit, por e përdorin këtë praktikë për të fituar kohë dhe gjetur mundësi për të kaluar drejt vendeve europiane. Pjesa dërmuese e migrantëve të parregullt prej vështirësive të gjuhës, ekonomive të dobta të vendeve të Ballkanit nuk arrin të integrohen në tregun e punës. Shumë supermarje në Shqipëri kanë dështuar të tërheqin me kontrata fuqi punëtore nga Bangladeshi, India, Pakistani apo vende të tjera, pasi shumë raste kanë dëshmuar se pas një kohe të shkurtër të qëndrimit, vetëm disa mujore punëtorët janë larguar. Në vitin 2023, rreth 55.410 familje përfituan nga skema ndihmës ekonomike, numër ky që ka ardhur në rënje nga viti në vit. Si rezultat i shifrave rekord të inflacionit gjatë viteve të fundit, rritjes së kostove të jetesës dhe vlerës tepër të vogël të ndihmës ekonomike, ky e fundit nuk arrin të mbulojë konsumin familjar të nevojshëm për përmbushjen e nevojave. Nga një raport i UNICEF rezulton që masa e ndihmës ekonomike mbulon vetëm 25% të konsumit familjar, ndërkohë sipas statistikave të publikuara nga Instat për
periudhën nga fillimi i vitit 2019 deri në fund të 2023-shit, mesatarja e ndihmës ekonomike mujore për një familje është 86.000 lekë. Në Shqipëri, ndihma ekonomike në vlerë mesatare të saj, pra mesatarja që marrin familjet shqiptare nga gjithë politika jonë sociale, nuk kalon vlerën e 70.000 lekëve. Rritja e masës së ndihmës ekonomike pas pandemisë nuk rezultoi afatgjatë, prandaj duhet të shtohen përpjekjet për të siguruar një mbështetje më të madhe të familjeve në nevojë. Programi i ndihmës ekonomike ka një ndikim të kufizuar në reduktimin e rrezikut nga varfëria. Treguesit demografik po ndryshojnë nga viti në vit dhe tendenca duket se është në favor të moshave të vjetra sipas të dhënave zyrtare, ku bëhet me dije për rënje të numrit të lindjeve dhe plaket të popullsisë së vendit, duke prodhuar kështu më shumë pensionist. Ndërkohë që në tremujorin e parë të këtij viti shtesa natyrore është të kthyer negative. Janë regjistruar 481 vdekje më shumë se sa lindje, ndërkohë që në tremujorin e parë 2024 gjithë qarqet e vendit kanë shënuar ulje në numrin e lindjeve. Por si paraqitet ky tregues krahasuar me vendet e Europës, pavarësisht tendencës duke se Shqipëria po e vuan më pak plakën e popullsisë se vendet e tjera, pesha e popullsisë së grup moshës mbi 60 vjeç në Bashkimin Evropian vlerësohet në 28%. Nëse analizojmë treguesin sipas shteteve, shohim se Italia dhe Portugalia kanë peshën më të madhe të pensionistëve me 31.1% dhe 30.9%. Bulgaria, Kroacia dhe Greqia po ashtu renditen mes vendeve të para. Ndërkohë Malizi renditet poshtë Shqipërisë, Luksemburgu, Irlanda dhe Islanda kanë normën më të ulët të popullsisë mbi 60 vjeç. Tendencë në rritje ka shfaqur edhe grup mosha mbi 80 vjeç. Krahasuar me vendet e tjera, Shqipëria rendit e pesta nga fundi, ndërkohë Italia dhe Gjermania kryesojnë përsa i përket kësaj fashe moshore me 1% ndaj totalit në 7.6 dhe 7.2%. Dalemi tashmë në një blok informativ nga Bota. Nuk ishte rënë asnjëherë kaq shumë shi në Milano. Autoritetet flasin për 120 deri në 130 mm shi të lokalizuar brenda një dite të vetme, një rekord për kryeqendrën Lombardi që nuk regjistrohej prej 170 vjetësh. Këshilltari për sigurinë Marco Granelli, sipas mendjeve vendase, pohoi se situata e vështirë nuk preku vetëm qytetet, por edhe basenet e lumenjve që kalonin aty. Megjithatë, sipas tij, qyteti mësoi dy gjëra nga kjo situatë. Për herë të parë lagjet e Milanos rreth lumit Seveso nuk patën përmbytje apo dëmtim, ndërkohë që në 2014-ën disa zona ishin përprerë pushtetit të ujit. Së dyti vazhdoi ai me lumenjë që kalojnë në zonat urbane, duhet të sigurohemi që të parandalojmë vërshimet brenda një kohe sa më të shkurtër, duke shtuar numrin e rezervuarëve që bajnë ujin. Disa media vendase megjithatë flasin për pasojat e klimës që e vendos për të disatën herë në vështirësi kryeqytetin ekonomik të Italisë, teksa në disa pjesë të qytetit, lumi i lëmbur shkaktoi vërshim ujrash në rrugë. Banorët janë këshilluar të mos i afrohen rrjedhave të ujit për të mos u përfshirë në mënyrë të panevojshme në situata të rrezikshme. Presidenti Joe Biden dhe sfiduesi i tij në zgjedhjet e 5 nëntorit, ish presidenti Donald Trump, kanë rënë dakord për dy debate, një në 27 qershor dhe një tjetër më 10 shtator. CNN njoftoi se zyrtarët e të dyja fushatave kanë rënë dakord për të mbajtur përballjen e parë pas 6 javësh në studiot e rrjetit televiziv në Atlanta dhe pa publik. Debati i tyre do të drejtohet nga ABC News. Zoti Trump, i cili në vitin 2020 humbi garën ndaj zotit Biden për të zgjedhur, ka bërë thirrje prej disa javësh për një seri debatash parazgjedhore. Presidenti Biden ra dakord së fundmi mbi këtë çështje. Zyrtarët e fushatës së zotit Biden sugjeruan të mërkurën datat në qershor dhe shtator, ndërsa thanë se ai nuk do të merrte pjesë në tre debatet e propozuara për shtator dhe tetor nga komisioni jo partiak për debatet presidenciale që ka organizuar të tilla prej 3 dekadash. Në një postim në faqen e tij në mediat sociale Truth Social, zoti Trump shkruante se ishte i gatshëm të debatonte me Biden muajin e ardhshëm dhe në shtator. CNN njoftoi datën e debatit të parë pak kohë më vonë. Donald Trump humbi dy debatet ndaj meje në vitin 2020 dhe që atëherë ai nuk është paraqitur për një debat, shkruante presidenti Biden në një postim në platformën e mediave sociale X. Ish presidenti Trump nga ana tjetër shkruante se zoti Biden ishte debatuesi më i keq me të cilin ai ishte përballur ndonjëherë.
Skeleti lëndruese ndërtuar nga SBA-ja që do të bëjë të mundur kalimin e ndihmave humanitare është ankoruar në Gaza dhe pritet shpërndarja për civilët palestinez në ditët në vijim. Është ankoruar kështu në Gaza kalaja lëndruese, porti i përkohshëm synon të plotësojë ndihmën që shkon përmes kalimeve toksore në Gaza. Qëllimi fillestar është të lejohen 90 kamion me ndihma të hyjnë në Gaza çdo ditë përmes skeles, duke shpresuar që numri të rritet në 150 kamion në ditë kur skela të jetë plotësisht funksionale. Kamionet pritet të fillojnë të lëvizin ndihmat humanitare në breg në ditët e vijim, ndërsa Kombet e Bashkuara do të koordinojë shpërndarjen brenda brezit të rrethuar, ndërsa sqarojnë se asnjë trup amerikane nuk ishte hyrë në Gaza. Sistemi i përbashkët i logjistikës mbi breg përbëhet nga dy pjesë, skela lëndruese ku do të shkarkohen ngarkesat dhe rruga për transferimin e dërgesave në pikën e shpërndarjes në Gaza. Personeli ankoroi skelën rreth orës 7:40 të mëngjesit të ditës së enjte, duke mbështetur misionin humanitar për të ofruar ndihmë shtesë humanitare për civilët palestinez. Skeleti kishte udhëtuar nga porti i Ashdod rreth 30 milje larg në plazhin e Gazës. Të hëna Pentagoni tha se kishte kontraktuar shofer për mol, megjithse nuk pranoi të identifikonte drejtuesit. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ndajemi këtu, mirëpafshim. Ditën e sotme vendimin do të jetë ndikim të kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet të jetë me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Era parashikohet të jetë nga kuadrati i jugut, ndërsa vërzimi në detet pritet të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore 13 deri në 28 gradë Celsius, në zonat e ulta 16 deri në 31 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare 17 deri në 30 gradë Celsius.